Inspektorët e mjedisit kanë mësyrë në plazhin e mbi populluar të Durrësit në pikun e sezonit veror për të ndërmarrë aksione pastrimi nga urat e zeza. Po pse keni zgjedhur pikërisht sezonin turistik për të zhvilluar aksionet? Kemi zgjedhur sezonin turistik sepse në sezonin turistik edhe këtu ka banor. Po nuk është që bëjmë reklam të keqe vendit tonë për... Jo, nuk bëjmë reklam të keqe, ne vazhdojmë punën tonë. Aksioni i mbështetur edhe nga komuna e Rashbullit si dhe forcat e rendit ka asur në kundërshtimin e disa pronarëve të objekteve, dy prej të cilëve veç gjobave janë dërguar edhe për ndjekje penale. Nga ana e tyre pushuesit e vendosur në zonën e shkëmbit të Gavajës ku edhe nisi aksioni, ankohen për situatën dhe ngren zërin sepse të tilla masa nuk u morën më parë. Më para duhet të më, ishte më përva. Se tash është vo. Këto masa është më mirë ti mu. Mu e vendin të usa ma parë më ndërmarë dhe që pëshu si ata që vinë me pëshu të jenë të qetë këtu. Pavarësisht shqetësimi të krijuar të këpëshu e si taksionit ose shtrijet në gjithë vijën bregdetare, si edhe të kësë subjektet mbi rrugën nacionale. Mungesa e një kolektori për gjatë vijës bregdetare nga Plepa deri në Golem, ka bërë që urat e zezat të shkërkojnë prej vitesh në detë.